21 vjetë më parë intelektual shqiptar të përkrahur dhe nga populli shqiptar dhe profesor të shumtë nga Kosova dhe Shqipëria hapën universitetin e parë në gjuhën shqipe në Tetov. Don si kontestuar nga pushteti atëhershëm Maqedonas. Megjithatë, ky universitet funksionoi për 10 vite duke mos u njohur nga qeveritë e Shkupit. Më 17 dhjetor të vitit 1994 u nënshkrua dhe akti themelimit të Universitetit të Tetovës që njihet edhe si datë historike për këtë universitet. Tashmë vit për vit, kjo datë shënohet në mënyrë solemne nga Universiteti Shtetëror i Tetovës. Kështu në rektoratin e këtij universiteti është shënuar 21 vjetori i themelimit, ku ishin të pranishëm strukturat më të larta udhëhecëse të këtij universiteti, figura publike nga jeta politike, shoqërore dhe mysafirë të shumtë, në mesin e tyre rektori Vullnet Ameti dhe ministri Arsimit dhe Shkencës Abdilaqim Ademi. Ky vit historik nga inteligjencia jon u vlerësua si rilindje shqiptarëve në Maqedoni. Iniciativa për themelimin e universitetit atë ko, fuqimisht u përkra nga komuna e Tetovës, komuna e Gostivarit dhe e Dibrës, duke mos haruar edhe kontributin jashtëzakonshëm që dha populli ynë për jetësimin e së drejtës për arsimim në gjuhën shqipe. Me rastin e këtij përvjetori, në cilësinë e rektorit kam nderin të shpreh mirënjohje dhe falënderime të përzemërta të gjithë atyre që kontribuan për themelimin dhe të arriturat e derisotme të këtij universiteti. Në veçanti, u shpreh mirënjohje familjeve që shtëpitë e tyre i shëndruan në shkolla të para të këtij universiteti. Në përvjetorin e 21-të nga ana e këtij universiteti, doktor honoris causa janë shpallur Omer Gjemaili, kardiokirurg i njohur dhe James Perdiu. Universiteti Shtetëror i Tetovës i ndan titullin profesor doktor Omer Gjemalit, doktor honoris causa. Për merita dhe kontribut të jashtëzakonshëm në fushën e arsimit dhe shkencave mjekësore, për përkushtimin e tij në ngritjen dhe zhvillimin e Universitetit Shtetëror të Tetovës, si dhe për ruajtjen dhe kultivimin e vlerave kombëtare dhe humane në përgjithësi. Po ashtu, sot ndihem pafundësisht i nderuar e mirënjohës, i emocionuar dhe i lumtur për nderin që më bëhet në këtë ambient. Thuhet se shkëlqimi i vendlindjes është i paprekshëm, shpeshherë madje abstrakt. Por ai bëhet i prekshëm kur vendlindja të përqafon. Sot pëndihemi përqafuar nga vendlindja ku për herë të parë kam mësuar shkronjat e alfabetit, ku ka mësuar të çmoj rëndësinë e dijes dhe dinjitetit dhe ku, fal prindërve të mi, kam marr edukatën që më ka bërë më të lehtë udhimin tim jo vetëm në fushën e shkencës. Universiteti Shtetëror i Tetovës ka një jetëgjatje të shkurtër, por rrënjët e tij janë shumë të thella. Dëshira për arsimim ka qenë nga herë e përhapur në këtë qytet dhe në rrethin. Po aq sa edhe dëshirja dhe këmbgulja për barazi nacionale, për të drejta qytetare, për zhvillim ekonomik dhe mirëqenje të përgjithshme. Ndërsa diplomati James Perdiu tha se ndjehet i nderuar që Universiteti Shtetëror i Tetovës e ftoi për të ndarë çmimin, doktor honoris causa. I am deeply honored by the recognition that Tetovo State University has bestowed upon me this evening. I accept this honor. E pranoj këtë çmim në emër të të gjithë diplomatëve amerikan dhe europian, të cilët me vite punuan fort për paqe dhe demokraci për të gjithë popujt e Ish Federatës Jugoslave. Saktësisht para 20 viteve në dhjetor të vitit 1995, palët që luftuan në Bosnjë zhvilluan një takim në Paris për të dialoguar, për të arritur një marrëveshje e cila do të jepte fund atij konflikti tragjik në Bosnjë, ku isha pjesa e atyre negociatave dhe isha caktuar të qëndroja në këtë rajon nga viti 1995 deri në vitin 2008. Kosova e shpalli pavarësinë e saj. Ishte periudha kohore kur komunizmi sovjetik kishte ardhur fundi me ndarjen, shpërbërjen e Jugosllavisë, shpërbërja e të cilave shkaktoi shumë konflikte dhe një dhunë brutale në këtë pjesë të Evropës. Këto ngjarje më përfshin mua direkt në një nga sfidat më të mëdha internacionale dhe në diplomacinë më kreative të kohës në Europë. Puna ime ishte e përbashkët me profesor Leotard nga Franca për të negociuar në arritjen e marrëveshjeve paqësore të konflikteve të asaj periudhe kohore, tha Mestiera Shperdio.
Ministri Arsimit dhe Shkencës Abdilaqim Ademi shprehu mirënjohje për dy personalitete të njohura të cilat u nderuan me titullin më të lartë të nderit nga ana e universitetit, Omer Gjemailin dhe diplomatin amerikan James Berdjun. Sot, Universiteti Shtetëror i Tetovës në menaxhimin e udhëheqësisë aktuale është një model i mirë i zhvillimit të suksesshëm në të gjitha aspektet, me objekte dhe infrastrukturë moderne, me staf profesional arsimore shkencor dhe me një shtrirje me dek e fakultete në të gjitha qendrat më të mëdha shqiptare në Maqedoni. Universiteti Shtetëror i Tetovës gjithnjë më tepër por merr dimensionet e një mega projekti të vërtet kombëtar. Ky tempull i dijes dhe i zhvillimit të shqiptarëve në Maqedoni do të fitojë edhe dy fakultete të reja, atë të pedagogjikut dhe të bujqësisë dhe një konvikt për studentët, gjithashtu edhe objektin e ri për fakultetin e shkencave të mjekësisë, duke ndërtuar kështu mozaikun e plot të një institucioni të lartë arsimor shkencor. Në këtë akademi ishte edhe Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë i Republikës së Kosovës, Arsim Bajrami, dhe shumë personalitetit të tjera.